Agaj në bashkëpunim me Pasta Ola, markën që sjell në tryezë shijen, cilësinë dhe traditën e pastave të përgatitura me kujdes, ka menduar t'ju vendosë në një provë memorieje. Detyra e fermerit me sytë e mbyllur është që përmes prekjes të arrijë të identifikojë llojin e pastës. Çifti fitues do zgjedhë një nga çiftet e tjera që do t'i gatuajë pasta dhe t'ua servirë duke i bërë një prezantim të mirë pjatës së tyre me Pasta Ola. Hajde, fillojmë, Fusilli. Bezo, rigaton. Pene. Pene. Rigaton. Pene. Fusilli, fusilli, bezo rigaton. Lumaconi, farfalle, pene. Këtu janë rigatet. Farfalle? Pene rigata. Fusilli, fusilli. Rigatoni, rigatoni, rigatoni. Këto janë gjitha të sakta. Kjo s'i ka maru qeset, nuk kqyret. Këto janë të sakta gjitha. Sipas jurisë, ka fituar Iliri dhe Klevisa. Bravo gjithëve! Toni dhe që gatuanit juve. Do na gatuani pastën sonte. Jemi zorë. Dua të shikoj dhe një super pastë Ola sonte me recetën që do t'ja u jap unë. Nga 0 te 10 jap një 13, se ke bërë shumë të mira. Lumshin duart.